Mos andarsimi i Kosovës në UNESCO ka vënë në pa shumë interesa të ndryshme të shteteve. Befasia për Kosovën erdhi nga Japonia dhe Polonia, vende këto që vazhdimisht e kanë përkrahur procesin e pavarësisë së Kosovës, por që në UNESCO abstenuan për andarsimin e Kosovës në këtë organizatë. Fatmir Arifi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, thotë se forumi ndërkombëtar shumë palësh si kjo UNESCO-s zhvillojnë politika të shumanshme. Un mas pak të do ta quaj dështim çështjen e Kosovës për mos andarsimin në UNESCO, po këto do t'ja fotoroja, këtë mos dështim do t'ja fotoroja vetë bashkimit Evropian, e cila nuk ka qenë sa duhet koherent me vetë politikën e saj të zgjerimit, me vetë politikën e saj të antarësimit, prandaj dhe kjo mos koherencë e bashkimit Evropian ka krijuar vakume gjeopolitike në rajon. Dhe këtë vakum gjeopolitik natyrshëm po shfrytëzojnë disa shtete duke u munduar të shtinë influencën e vetë në këtë hapësirë. Arifi në lidhje me abstenimin e Polonisë thotë se është një vend i cili po e transformon marrëdhënet e saj me Rusinë. Arifi gjithashtu shtoi se Polonia ka nesër kontratash miliardshëm me Federatën Ruse. Ndërsa për tek Japonia, Arifi thotë se këtu situata qëndron më ndryshe. Rajoni Azis është rajon i cili ngërthehet në vetvete brenda dy ekuilibrave rajonal. Në këto dy ekuilibra janë dy shtete shumë fuqishme, Kina dhe Rusia, të cilët janë pjesë të dy ekuilibrave, po ashtu edhe India është njëra nga ato. Në këtë mes Japonia është jashtëzakonisht shumë e varur si vend i Azisë Lindore. Japonia është jashtëzakonisht e varur nga çështjet energjetike, nga gazi natyral. Arifi shtoi se Japonia mban gjithashtu marrëdhënie shumë të mëdha me Kinën, kështu që abstenimi japonez është qëndrim neutral që ruan interesat e veta dhe jo që është kundër. Arifi përfundoi se Kosova është në fazën e konsolidimit të saj në arenën ndërkombëtare dhe mos antarësimi në UNESCO nuk është një dështim, por vetëm një betejë e humbur.